Do të ndryshojmë argument, do të shkojmë në Kosovë, pikërisht në fshatin Vaganesh, në lindje të Kosovës, atje ku paraqitet një rast shumë interesant i bashkëjetesës etnike midis shqiptarit dhe serbit. Është rasti i një shqiptari i cili kujdeset për një 92 vjeçare serbe. Në fshatin Vaganesh, në lindje të Kosovës, që ndodhet një rajon kodrinor, koha duket se është ndalur që moti. Shtëpit janë shkatruar ndërsa oboret dhe rrugicat janë mbytur nga bari gjatë. Përveç blagicës, serbe së moshuar dhe maceve të saj në atë fshat nuk ka më njerëz dhe bakti. Pothuajse vizitori vetëm por i rregullt është shqiptari Fadil Rama nga fshati Fqinj Strezoc. As pandemia e koronavirusit nuk e ndaloi atë të vazhdojë ta vizitojë 92 vjeçaren serbe Blagica Diçic, e cila jeton plotësisht e vetme në fshat për më shumë se një vit. Blagica ka fëmijë, 2 djem dhe 3 vajza. Katër prej të cilëve jetojnë në Serbi. Djali i saj Slobodani, me të cilën jetoi deri pak më shumë se një vit më parë, për shkak të sëmundjes së gruas së tij u detyrua të transferohej në qytetin e afërt të Kamenicës, ku komuna i ka siguruar akomodim. Unë nuk mund të zbres, nuk mësohem, nuk jam për të jetuar në apartament, thot ajo. Nuk kam frikë, është pak e vështirë që jam vetëm, por jam mësuar. Ajo thot se Fadili është si vëlla për të dhe se e ndihmon shumë. Fadil Rama thekson se e dinte që Blagica ishte vetëm dhe se askush nuk mund të andimoj, veçanërisht në këtë kohë të pandemisë së koronavirusit. A i thot se vjen çdo 2 ose 3 ditë për t'i sjellë ushqim. Sa i djoli për pora sa u konë pak ma mirë që së konë që kjo koronavirusi, o dollë në 10 ditë, o dollë. A më unë një më dollë, a petë në dërmjet kërë, një më dollë edhe une. A pe i kujtë u bojë koronavirusi, dhe ma thonë unë. Se unë së kom një nuë, po thëshë ata bëjnë se vopë me këto. Edhe ka unë e pështë rezultit dhe i ka 2 km. Ka ndyllë edhe kam me orpeja tjetë me apru në bukën këtë. Se unë e sënë ho bukë, ku ta di që një njëri është i jungët. Komuna e Kamenicës është e njërë për marrëdhënie të mira ndër etnike midis shqiptarëve dhe serbëve, ndërsa Fadilja konfirmon një gjë të tillë. Ata mirë janë sjellë edhe gjatë luftës, edhe për para den mirë kemi qenë me këta, s'ka pas problem kurrë. Shembulli Fadilit sjell shpresë ka akoma njerëz të mirë dhe human, për të cilët kombësia ose feja nuk janë pengesë për të ndihmuar njerëzit e tjerë.